Ja, ta themi gjë për mendje apo jo? Ma thu je edhe pa të parë. Si ku bëllë me kasetë? Sa s'dalion ty, as të pëqeune? Se kene të më pëqeune. A, e rullu faksu e bebe? A jeno? E të bushati? Po. E të bushati, mund të thoni di shka rrëth të mbjete sot me strukturat e Partisë Socialiste të Shkodrës, dhe cili ishte fokusi? Ka njësër zyrtarisht mund të themi përgatitjet për zgjedhjet e 2019-ës? Natyrisht që ne jemi në proces para përgatitor, aq më tepër që Asambleja Kombëtare ka miratuar disa detyra për procesin e rigjallërimit të strukturave të Partisë Socialiste. Gjithë vëmendja është tek njerëzit dhe deri në fund vitit ne do të kemi një komunikim në çdo njësi administrative për të rigjeneruar prezencën e familjes tonë politike në çdo njësi administrative edhe të qarkut Shkodër dhe të bashkisë Shkodër, për të komuniku me njerëzit, aty ku kemi drejtimin e pushtetit vendor, si që është rasti 3 bashkive nga 5 që ka qarku, do të përfshimin proces logaridhënje, aty ku nuk e kemi drejtimin e pushtetit vendor, si që është rasti Shkodrës dhe Vaudez, do të mbajmë shënim gjitha shqetësimet që ka njerëzit. Nga sondimet e opinionit publik, del që në Shkodër ka shumë shqetësime për mënyrën e funksionimit bashkisë Shkodër, drejtimit që është dhënë. Ne do të mbajmë shënime, do të komunikojmë me njerëzit dhe pse jo, duke filluar nga 2019, do të vimë edhe me alternativën tonë, me kandidatët për Këshillin Bashkiak, me kandidatin për drejtimin e Bashkisë Shkodër, me shpresën që do të marrim një vot nga Shkodra. Do të dalë herët kandidati? Ky është një proces në cilin ne do të jemi në komunikim të vazhdueshëm, aq më tepër që gazetarët e Shkodrës janë shumë zgjedhjell dhe asgjë si u shpëton. Ka shqetësime për bashkinë, po besoj ka paknaësi edhe për sa i përket qeverisjes, se ju vjen ky impakt dhe sa ju shqetëson situata që qarku i Shkodrës ka patur së fundi lidhur me kriminalitetin. Për sa i përket cilësisë qeverisjes, ne sapo kemi përfunduar një proces llogaridhënie. Natyrisht që kemi mbajtur në shënim të gjitha shqetësimet që kanë qytetarët për sa i përket cilësisë shërbimeve, procesit të reformave që impakton ata drejt për drejt. Është një proces paralel edhe me punën që bën pushteti vendor. Synimi ynë si çdo forcë politike normale është që të përgatitet seriozisht për zgjedhjet e ardhshme. Kjo do të thotë që paralelisht me këto përgatitje ne do të vijojmë projektet që kanë nisur në Shkodër me shpresën dhe besimin që një vot mbështetëse për drejtimin e Shkodrës në punët vendore do t'i japë mundësi qytetarëve për të pasur më shumë të mira, më shumë projekte dhe më shumë mirëqenie në Shkodër. Pjesët e tjera janë çështje të cilat kanë lidhje me organet ligjzbatuese, si antar i kabinetit shpreh gjithë solidaritetin tim për punën e forcave të sigurisë, sikundër nuk diskutohet që është përgjegjësi e autoriteteve përkatëse për të marrë edhe masat korrigjuese aty ku forcat e zbatimit ligjit nuk funksionojnë siç duhet. Marrëm edhe një përgjigje të fundit nëse na lejon zonja Doris Pak ishte eurodeputete, ka deklaruar di nga Shkodra që ajo që po kalon ky çark por dhe Shqipëria për kriminalitetin është një shkelmim që i bëhet një vendi antar për Bashkimin Evropian dhe me këtë situatë nuk mund të jetë në BE drejt për drejt në ligjërat. Prandaj qeveria duhet reflektoj. Keni një koment apo një përgjigje? Bepin, ju lutem, Shkodra ka kaq gazetarë të mirë, ka kaq shumë lajme, ka kaq shumë alegri e gjallëri, sa që besoj se duhet ketë një prioritet në citimet që i bëjmë njerëzve. Gjithsesi, është kënaqësi për mua të dëgjoj që Doris Pak, edhe pse sot për sot është në pension, ka pasur mundësi që të jetë si një vizitore këtu në Shkodër, sepse Shkodra është një qytet që simbolizon shumë çka. Jo, shqetësojnë rastimet e fundit, sfidania e Shkodrës në një kontekst. Besoj se çështjet e prokurisë dhe çështjet e drejtësisë nuk më takon që ti komentoj. Faleminderit.